Numri I rasteve I dhunës në familje po vjen gjithnjë në rritje, kjo konstatohet nga komunikata që mbrin nga drejtoria policisë Qarkut Shkodër, ku rastet më të shpeshta janë ato në çift ku burrat ushtrojnë dhunë ndaj grave të tyre. Në njoftimin për shtyp të policisë, thuhet se këtë të shtunë me datë 7 prill është arrestuar shtetasi Viktor Fjerce, 52 vjeç banues në njësinë bushat të bashkisë Vaudes. Mësohet se arrestimi I tij është bërë nga specialistët e seksionit për hetimin dhe parandalimin e krimeve për veprën penale dhunë në familje. Siç mësohet, ai ushtronte dhunë psikologjike fizike në mënyrë sistematike ndaj bashkëshortes së tij, 51 vjeçares me fë, e cila duke u ndodhur përballë këtij fakti kishte bërë denoncim në policinë e Shkodrës. Menjëherë uniformat blu kanë bërë arrestimin e Viktor Fjerce, I cili ndodhej në banesë bashkë me gruan, ndërkohë që provat materiale I kanë kaluar për hetime të mëtejshme prokurorisë rrethit gjyqësor Shkodër.